drejt. Jo, mër, jo, ti ke drejt o vllai, se nuk është puna që ti hyn te kjo pjesa, unë s'llogaris kurrë me të bë dëm, O jo, o jo, mi çun, o Greca, nuk jom pyetje mi çun. Ti rrin për natë me neve, e kemi shoqni aty, po rrin për natë deri në E tani njerëzit po dalin po shajnë vëlla, se ata nuk po shajnë njërin, po na shajnë krejtve. A ja përmend emrin, s'e përmend emrin, po thonë që ata që po rrinë me ta, kështu e kështu, o kupton? E vërtet, o se, po ta thashë, po ta them këtu me që është puna kështu vëllai, unë ne ju e dini shumë mirë, unë nuk sido që të jetë puna, ne pa buk, pa bukë kena qenë, pa lek, pa lek kena qenë, s'na gjë. Po krejt kena qenë pa bukë pa lek, o Greca, po nuk është se do të gjejnë gjë dhe se nuk është se po do na gjejnë gjë dhe me bë pasës, unë s'do vdes. Po që du të them, nëse ju e menoni kështu unë për me tregu që s'du m'ja ditë, jam nga krahu juaj sido që të jetë puna, s'hyj më me njeri live kush ka probleme me ju, me sidomos me Aleksin, herë, po nuk kam hy fare për këto se unë ju e dini shumë mirë. A ka fol herë me ty? Nigo, nigo vllai, ti hin me live. Jo, jo, se ka drejtë, ka drejtë. Ti hin me live, live me kënd dush, por derisa të rrish në live atje mos bë asi gjana që i bën mram, se mu m'ka pengu më shumë që dole se sa që ishe aty. Se në formën si dole, formën si dole, u kuptun edhe isha në telefon tjetër edhe i ndëgjova njerëzit, a kupton? Ore unë e kam live-in këtu ta kthej mbrapsht doli tabela. Për zotin doli tabela. Doli tabela, po ti doli tabela, po ti s'dole prej live, do vlla. I doli atyre tabela, jo mu. A, atyre. I doli atyre tabela, ika thash se doli tabela dhe ika. A kupton unë hyra, ishin tu më fol për i programe kështu njëra tjetrën, shka kërkoj e merr kaq lek, merr aq lek. Unë s'kam kundërshtim as me ty, as me njërin, as me tjetrin, se s'është se unë s'po rri për interesat e juaj fundja fare, s'po rri për, për interesat e mi. Ku sonte? Me ça të kariko? Me lesh. Edhe, kur më tha Aleksi kështu kështu, thash për zotin njëre, thash po Nuk e bëj kurrë i thash kështu ndonjë gjë se di mos është mërzit për këtë muhabet i thash po do ja them unë shkrujta edhe privat dje se s'kam qef me të mërzit më por se kena bë herë plus që na ka respektu i thash ore më larg jo më larg se dje i thash se di unë na dha 500 euro dje hodha dhe story i thash faleminderit e kështu thash s'kam ndonjë gjë me Semin Po nuk janë, nuk respekti është respekt, leku është lek, le janë ato gjana, Greca s'ka, s'ka rëndësi leku, o vlla. Ik, ose leku, nuk... Leku është kurva më e madhe në botë. Por, po, po nuk është puna për lekun, është puna si gjest, a kupton ti erdhe nga hiçi, aty the na 500 euro, unë më them faleminderit se nuk është Isha isha tu ja tregu babales, isha tu ja tregu babales se s'e kom dëgju ka herë, prej si ka ik prej, prej TikToku si ça m'ka ndodhë. Po ta tregoj edhe ty, le të dëgjojnë edhe këta 2000 persona këtu. Edhe 2000 këtu. Bravo, 4000. Erdhen 2100 për me konë të sakt. Edhe jam, edhe jam me kartel të kuqe se më zoni tu pi cigare. Ishi, erdhën në zyrën një ditë edhe më thotë sekretarisha thotë janë dy shqiptarë tu të prit në sallë të, të musafirëve, thash mirë, thash të ato në zyrë, thash edhe Po, po i pranoj. Tha jo në dama, s'u janë bashkë. Thash mirë, fute herë njonin, kur të kryj me ta, ma bjen tjetrin. Edhe hin ky i pari, thotë aman, zotri Sami, kam probleme, kam halle, të lutem nëse ke mundësi me ma bo një shtëpi edhe me ma dhon një makinë se i kom çu atë fëmijët e vegjël. Tash po më vllai, tash mbrave kështu gjysh si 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 pa pritur, apo po si do të qoftë ta dhoni përgjigje. Tha e kam edhe një kërkesë të fundit. Tha ka mundësi, tha se atë personi që të prit aty me i mas me e njof, a ka mundësi mos m'ja plotësu asnjë dëshirë atina. Thash po ndëgjoj edhe ata tani ju dho një përgjigje dyve. Hin ky i dyti Greca. Ja nisë dhe ky kom halle, kom problema në knej, ma bon një histori vlla. Tha çka ki nevojë me të ndihmu, vlla tregom. Tha unë vetëm një dëshirë, tha, nëse mundesh ma ndihmu, tha, ta di shumë për nder. A ka mundësi, tha, që atina që ke para me, as mi bo shpi, as mi dhon makinë? U bo, thash, do të menoj ta dhoj përgjigja, u kupton? Kupton që ku kena ardhë, ma? Kështu jena ne shqiptarët. Për zotin ose unë sa kam bë kështu unë Aleksi e di herë të paktën Aleksi si do që të jetë puna me ça do që të jetë as e ndroj as e shes as e ka qenë i vetmi që më ka nejt afër privat jashtë privati do thush ti nuk është leku nuk është ajo po më ka nejt vlla ça do që të kesh atë që mi bjer telefonit E, e Greca, duhesh me kuptu një gjë se ti je i ri. E, ndihma ma e madhe që mundet me ta dhënë një njeri është kur i bjen telefoni tina dhe ta çon telefonin urdhno Greca çka ke. Po. Lej lek ti, lej çka dush tjera gjana. Ato janë gjana. Pa Kaluse, lek, ku i pa bën lek, gjithkush. pa lek po them. Për këtë dua Aleksin, më merre se ti e ke shok pyeta, thotë ka marrë herë Greca në telefon, ka thënë mi jepi euro. Kur se ka marr? Po ama, sa herë që kam dal, kur kam zbrit, më ka thënë gjithmonë çfarë do që të kesh bjeri telefonit kur dush. Bjeri telefonit, edhe kupton ça mos me ja majt anën, tashi e bën, se bën, a ku di gjë unë? O vllai, ma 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 shumë ma shumë ka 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 vlerë me ja lyp një shokit një një këshill se sa me ja lyp një milion euro. A e kuptoni ju këtë O, njerëz? o, o, Ju ej, jeni nuk çmend, është ju se jeni po nuk degeneru. është, o ej, nuk është se unë po i lepihem ti, po po i them çfarë është për të thënë se lepirje është lepirje tash unë se di se si e ç'a quani ju lepirje, e keni fut si mod lepirje, servil, po unë se di ç'a quani lepirje. Ç'a ka, ç'a po them unë këtu që nuk është? Qa po Se them më që po nuk më është? mangesa. Jo, jo, po bëj muhabet. Qa Ai po them ti që ka nuk është? pata pata me qenë se hini pata dëshirë me të thonë që që. Jo, shumë faleminderit dhe unë doja me di se ngeli si kështu thash ku të kam Ai prekën e ver. kalo mirë. I këtë përqafoj, qa. Ciao, ciao, ciao. Po ju jeni ropshima o vlla. Ju jeni ropshima që thoni lëpirjes, unë se di qa qoni lëpirje ju. Qa është lëpirje? Qa është lëpirje? Lëpirje është o vllai, o plak, jena te puna re. Jena te puna, qa qoni lëpirje ju? Ne jena te puna, nuk ka lidhje këtu lëpirja pa lëpirja, a kupton? Si do që t'jetë do vllai, mu kush më respekton, respekton, s'kam pa herë keq na semi. Asnjëherë, as nga Eli, as nga nga Aleksi, as nga tjetri. Jo ty jo El, s'kam punë. Po them që si do që t'jetë puna, ti ka se ja u qiva familjen, ty vlla të shajti ky biçka, shajta pillin e motrës tate, o të qifsha rop ngoj, o rop qim, o të qifsha familjen pill, kë me sha unë, me sha Elin e rop qim, të shavi tyre. Jo, s'tha Eli, po jeni ju që thoni ju që keni fillu që çfarë. Jo Eli, se Eli ma thot se Eli ka e ka ndrruj muhabet me mua se më ka pa ose kam pa. Kurse me ju s'ju njoh fare, unë as e di kush jeni. As e di kush jeni, shkruani lëpirs. A kupton jeni ropshima ju. Kurse Eli e ka ndrruj muhabet me mua dhe edhe e thot, edhe se thot e varet për çfarë thot. Ju shkruani lëpirs, çfarë është lëpirs e kar? Edhe me qenë te puna, unë me punu, kur të vish ti ta marrësh i kafe, them respekte, faleminderit, lëpirs i punës. Mo na bëni kot. Ropsh pijem në njërit. Po, me majt krahun, po e majt diku që e kam shok, me respektu, po, me i thënë faleminderit, po mos mirënjohës nuk jam, jam mirënjohës gjithëve unë. Gjithëve jam mirënjohës, gjithëve këtu, nga i pari te i fundit. Nga i pari te fundit, kush ka ndihmu nga i pari deri sot, për të gjitha arsyet, qoftë me një cent, qoftë me një mesazh, qoftë me një mbështetje, asnjëri se kam harru. Asnjëri se kam harru. Dali njëri thotë s'ma ke ditë. Dali njëri thotë Hare të vi një nga ju që më njeh në TikTok e kujt e doj kari, unë them, nëse unë nga i pari deri te fundit që më ka mu shok, e menon që unë ja kam lëpi, e menon që unë kam nejt mrapa për interes, e menon që unë gjithë i kam nejt mrapa, e kam kërku unë herë nder, kush nuk dal ta thotë është ropqim, është fisqim, kush nuk dali ta thoj. A kupton? Gjithë o vllai, nga me i pari deri te i fundit. Tash ç'a të bëj kot ose mos mirënjohës? Ç'a të bëj si mos mirënjohës? Po jam o vlla, faleminderit dhe faleminderit 100 herë. Tash unë s- Aleksi, qa mos me dash Aleksin, e du më shumë se të gjithë, nuk më ka bë kurrë, edhe du. Tashi, Semi, qa mos me respektu unë, kush është ai që të vjen nga hiçi, thotë o vlla na 500 euro, faleminderit, edhe Zoti t'i shtoftë vllai, ma ke bë borxh. Ti ke mundësi me më dhënë 500 euro, se ke mundësi, unë kam mundësi me të thënë tu faleminderit. Se me pas unë mundësi për 500 euro, nuk t'i doja, thoja jo. Ja kupton? Edhe Olsi, edhe Eli, edhe tjetri, kështu që unë nuk bëj kurrë vllai, nuk jam bukshkelës, nuk jam mos mirënjohës. Kush më njeh e di shumë mirë edhe kaq. Kjo është problemi. 500 euro ke prom, nesër t'i jep 200. O vlla, nuk jam unë çun leku ore. Ja qifsha familjen pidh, nuk jam unë çun leku, ça menoni ju kështu që të rri mbrapa për lek. Po merreni e vlla, ja njihni Aleksin e keni shok ngusht. Aleksi ka dhënë lek gjithë Shqipërisë, ça ka pas mundësi. Merre, ka marrë herë në telefon, o vlla më jepi euro, ta marr në telefon. E, Kjo është interes. Kjo është interes. Aleksi është zemër gjërë, zemër mira, ku di unë, mos më tregu mesazhet. Kur fut Aleksi tu thot do me t'i kariku 1 euro, 2 euro, për shembull Kozaku ka mënyrën e vet, unë i them aman, jo ziu, mos jo, nuk du më. Pa mër thot futem, mos thaj karje kështu. Jo, e them aman, leje se na ke, s'ta lajm dot. S'ta lajmë dot, a kupton? Ça mos me respektu? Lek, e ka mundësinë, vlla dhe unë me pas mundësinë do i jepja dikujt tjetër. Kështu që janë muhabete kot të që thoni ju. Janë muhabete shumë kot të që thoni e vllai. Unë s'i bëj dot kështu për shembull. O koz, jo në kuptimin që unë vetëm futer, do me thënë, kur jemi live, a më ke ngju mu herë t'i them Aleksit, më fut të Zio, hajde më kariko, hajde më kariko, ti ke konfidenca tjera, ke mënyra të tjera, me Zio ke 100 vjet që e njeh puna jote, i thot Zio aman do karikosh, aman do na bësh, jo aman kuptimi që je për gjynafe, e thu për muhabet loje, a kupton se si njifesh, se ke konfidencat e tuja, unë s'ja kam thënë herë, vëlla. Nuk e kam thënë herë. Jo se si duar, i du, po s'ja kam thënë herë se s'du me vënë siklet se Zios me qenë pa lek, ti thosh më jep 3000 euro, merr tjetrin borxh 3000 euro, thot na, unë se them dot se ku di gjë unë, ti ke konfidencat e tuaja, ke shumë shok se mos i ket, jo 3000 thuj ti, 300.000, 30000 s'ti jep ai. Ai normal që ti jep, ai ka lënë vetë 20000, thu ti ti karikon prap. Kurse unë se bëj dot. Jo se, o kos, nuk po foli për sedrë, se bëj dot na sedra, re. Po se bëhet fjalë për Ozer se Zios me qati hall me pas borxh merret. Po mor burr, o Ols, është me mundësi o vlla, jo se ti nuk ta bën, edhe ti ta bën. Edhe Kozaku ta bën, se i kam testu, unë e kam marrë Kozakun telefonën për 300 euro, i kam thënë, o kot, më ka lënë makina në rrugë, kam qenë live anë këtej. Po po mor vlla, ku je, ikë me ku do me t'i çu. A kupton 300? Po nuk bën punë leku, po do me thënë që i ka si ka Edhe unë me i pas tash i 500 euro, se ju s'kuptoni gjë i qifsha rob, se ju doni me bëni kështu, nuk e kam me ju që ju njoh, ore, Olsi, Kozi, them me publikun. Ju edhe doni me hy në TikTok, edhe të bëni si karterra, po si janë karterra, ti isha karterr unë, ti isha bilioner, ti isha biliarder, nuk më hante kari fare me nejt në TikTok. Kari nuk më hante me nejt në TikTok. Tash unë të rri këtu, bëj edhe si bot, bëj edhe si pjosame, bëj edhe si karterr, a kupton? Po s'bëj dot. S'bëj dot se s'jam. Po ti ke mundësit, po. Tashi, Aleksi më jep mu 500 euro, Semi më jep mu 500 euro, unë jap mafias 50 euro, sa aq ka mundësi. Qa ka këtu tashi? Po vlla, veç Semi është biliarder dhe rrin TikTok, ore, rri kot e për metal, kari në plak. Rri kot secili ka të drejtat e veta, ka të gjërat e veta. Edhe në fillim fare, Nëse se s'du me përmend me emër, më kanë marrë mu njerëz në telefon, ore, më kanë marrë sa dush ti, sa dush ti. Pse s'ma në krahun ton ti, se ne jena nga i qytet e jena kështu e pse futesh ti live me Firen, pse futesh ti live me këtë, pse rri ti me stresin, pse rri ti me noizin, o vllai, ne me vërtet jena Ku di gjë ça mund ta quash ti rrethin ton, po tashi unë jam punë vlla. Ju të kuptoni gjë ju, po, unë e kam për shembull po ja marr, po ja marr kështu, se Aleksin e dini që rri më shumë se të gjithë. Në rregull. Aleksin e njoh më shumë se të gjithë. Edhe shiko çfarë ndodh tashi. Unë Aleksi mund të thoj mo Grec mos hy me live, po ta zë si muhabet me Semin. Po, mos hy me live me Kozakun, po, mos hy më live me Olsin, po, mos hy më live me këto. Po, unë du shumë ja majt anën, shumë. Edhe ja maj. Ja maj, do thoni është interes, nuk është interes se kështu funksionon bota. re. Tash unë s'do vdes për Aleksin, a kupton se nuk është hall jeta vdekje, se do të haj bukun, nuk po syra me Olsin, po syra me Semin, po syra me Kozakun, po snejta me tjetrin, duhet me hangër bukë, re, sa të bukë kështu. A do mash ti me bukë, po po të thosh ti o Grec, na këto lek, e mos rri me ose na këto vlla, ça duhet ty, mos shoh me njeri jo për TikTok s'rri me asnjë, po nuk ma kar hiç. Tash unë jam te puna, ti ndoshta s'flet me të gjithë se ke për terezi, edhe unë s'do flas me të gjithë. Ti nesër i bën shoka ku di unë ç'a i bën, po unë ç'a të bëj apo vari kari, çi qiro, maj anën ton. Kare ik se ja u qiva robt, ju komente rob qirash, komente varigaristash, ja u qiva motrat, ja u qiva robt, ja u qiva gratë, ja u qiva mamat, ja u qiva babat, ja u babova ficat. Jellë robsha, rob qira. Po shoku nuk leret në balt, po lere ça thonë o bisha, si kam lënë baltën o vllai, unë nuk të shes kurrë. Nuk të shes kurrë e nuk blihem kurrë, unë ta keni të qartë ju, se me qenë për t'u ble, me qenë për t'u ble, e di sa herë do më kishin ble mu këto. E sa herë do më kishin shit. A e di, sa herë do më kishin ble. Fajri, varikaristi e di. Fajr varikaristi e di që mi ka dhënë 10.000 euro mu për atë fajr varikaristin. E si kam marrë. A kupton? 10.000 euro i kanë dhënë, i ka pa mesazhet vetë, që, po por kar, po. Po por, nuk kam asnjë gjë me ty, po nuk ma kari. Ne kena qenë, nuk është se jena bosa, ngelem pa bukë, pa lekë kena qenë, s'vdes njeri, do të bësh në mënyrë tjetër, do e gjesh jetën. Që ja qiro, po. Po tash kur është mundësia me punu, do punojmë mër burr. Kur është mundësia me i thënë faleminderit, do themi faleminderit. Çfarë të bëjmë ne? Të bëjmë si bosa? Ma gjeni një botë, një jetë ose një shok ose një mik ose një punë që nuk duhet me qenë kështu. Je mosmirënjohës e para punës, e dyta punës, nëse nuk sillesh kështu nuk respekton vendin e punës. Nuk respekton vendin e punës nëse sillesh kështu. Po kur shkon te puna ti, kur të lë ai 200 lekë bakshish ty. Kur vjen ai merr kafe, pse i thu ti faleminderit, po po po. O faleminderit ai lë. O vlla, ta do nevoja, re, ta do puna, ta do halli, ta do situata, ta duan gjitha. Do thonë ju sedra më ati so, jo, jo, se kështu funksionon bota, si në shtet, si në rrugë, si në kafe, si në lokal. Leku vllai, leku Leku nuk është se të blen e të shet, po të jep përparësi, o kar ik te spitali, ti shko i hallexhi, shko dhe i bos, bosit i shkojnë gjithë me vrap si ropqima, ik në lokal ti, kur vjen një klient që të le 1000 lekë, kur të vjen një klient që s'le kokërr leku, e ja japin kafen atij direkt sa e shofin, shko te polici në rrugë, ti që s'ke lekë ha gjobë, ti që ke lekë po. Se për punë kanë dalë gjithë o vlla jam dakord. Jam shumë dakord, kanë dalë gjithë për punë do ushqehen secili do punojë vllai, me majt familjen, me majt situatën, me majt, mos me bë kot tash, se po i re me shqelm nuk ha dot bukë re. Me sedër nuk ha dot bukë, me karakter nuk ha dot bukë. Me moral nuk ha dot bukë, nuk shkon atje te dyqani apo te marketi, nuk shkon dot te marketi ti kur ke familje pa bukë, ti thush Kur shkon te marketi, nuk je kështu që ta mbyllësh halli familjar, se ke fëmijë pa bukë, shtëpi ke grun, ke ku di gjë nuk i thu dot atij sa bëjnë këto? 10000 lekë. Po unë jam shumë me sedër vllai, sa do mi lësh? 10000 euro kar, si me sedër, si pa sedër, 10000 lekë bëjnë këto. Do 10 ai. Rregull. Po kur të thotë se jemi muna 10000 lekë, them unë x si du, Ça të bëj unë, të më rroj sedra? Nejse, vari kari, me pak fjalë. Vari kari me pak fjalë. Një sekond.